Mirëdita ju, përshëndes të gjithve. Kjo është Shqipëria sot. Do ta nisim këtë edicion me një lidhje të drejtë për drejtë. Kam në lidhje kolegen e Siona Akonomi. Përshëndetje Siona. Do të flasim pikërisht për ankimimin e Partisë Demokratike për të cilin tashmë është zgjedhur relatori, por kur pritet të kemi një vendim tashmë nga KAS për çështjen e regjistrimit të Partisë Demokratike në zgjedhje? Më lejo të kujtoj se dje 5 dite Ilirian Celibashi vendosi të mos regjistroj Partinë Demokratike si pjesë marrëse në zgjedhjet e 14 majit, sepse sipas këtij dokumentacioni i paraqitur ishte i mangët. Sipas Celibashit, mungonte firma Lulzim Bashës që figuron si kryetar në regjistrin e Gjykatës Tiranës. Edhe pse u dha dy ditë kohë, Lulzim Basha nuk firmosi dhe si përfundim, Celibashi vendosi dje të mos regjistroj PD-n. Si pasoj, PD-ja zyrtare e ankimoi menjëherë vendimin në KAS dhe sot në mëngjes në KQZ u hodh shorti dhe relatori i çështjes u zgjodh Koli Bele. Theksoi një antar i propozuar në KAS nga Partia Socialiste, domethënë të shkuar të qëndrueshme pranë kësaj partie. Sot rreth orës, po themi 14:30, pra rreth pas 2 orësh, prapërsisht do të jetë një mbledhje paraprake e KAS-it, ku do të marrim vesh nëse KAS e kalon për shqyrtim çështjen apo nuk e pranon fare siç bëri partitë përpara me një kërkesë të ngjashme nga grupi Ali Beaj, kështu që do duhet presim edhe 2 orë paktën për të kuptuar nëse kjo çështje mbyllet këtu sot apo vazhdon shqyrtimi në të ardhmen, që është një ardhmë afër në çdo rast dita nesërme. E Siona, pas ditën e sotme pritet të mblidhet kryesia e Partisë Socialiste, nuk di nëse ke mësuar, ke marrë ndonjë informacion, çfarë pritet të diskutohet aty? Saktësisht do të jetë mbledhja e grupit parlamentar socialist, do të bëhet pikërisht në këtë godinë që është pas shpinën stime në kryesinë e kuvendit, kushtet e selia zyrtare e grupit parlamentar socialist. Në fakt është kërkuar kjo mbledhje nga kryeministri Rama personalisht, nuk është tipike e tij, zakonisht ai nuk para merr pjesë në mbledhjet e grupit parlamentar për jashtuar rastet kur ka për të komunikuar diçka të rëndësishme me deputetët por edhe me publikun, kështu që fakti që e ka kërkuar vet, fakti që po e bën këtë në një orë të pas ditës në orën 18, që nuk është një orë fort e zakonë dhe nuk është një orë aktive politike dhe për ngjarjet aktuale, na bën të mendojmë që diçka e rëndësishme është për të komunikuar nga ana e tij, qoftë për të komunikuar deputetëve dhe ministrave, qoftë për të komunikuar edhe publikut në rast se një pjesë e fjalës tij do transmetohet në Facebookun e kryeministrit, por është thash ende herët për të parashikuar, indicet janë që është një mbledhje jo rutinore dhe që na sjell në kontekst disa zhvillime të rëndësishme që kanë përfshirë edhe eksponent të dikushëm të Partisë Socialiste të prekur nga drejtësia aktualisht. Do duhet parë nëse ka ndërmend kryeministri të bëjë një përjashtim nga radhët e Partisë Socialiste apo ka ndërmend të bëjë ndonjë rregullim në kabinet, apo edhe qoftë edhe mos është ndoshta një mbledhje ku ai do të ketë komunikim publik në raport me zgjedhjet, por ngelet për tu parë sepse nesërmja është për kryeministrin një ditë e rëndësishme, një ditë parlamentare, por është edhe një ditë kur pret nga Bashkimi Evropian një delegacion të rëndësishëm edhe si e tillë duhet parë se si kjo mbledhje e sotme mund të koordinohet edhe me të nesërmen, nëse mund të dalë nga kjo mbledhje një mesazh që ndihmon Bashkimin Evropian të kuptojë që politika në Shqipëri është në gjendje të qëndrueshme, dhe se drejtësia në Shqipëri po bën punë në mënyrë të pavarur.